do të kena ardhë në i mesh me riden. Kena me gjutë roft të këshyre ma ka me qënë të roft a këtë vajo. Këshyre më rideve që do me provu. Red! Era con il troff mio. Ha strofta 2%. Bol pak e ke shkop. Dull të rovëta e 2%. Gusta? Në rovë të lëgajtë. Po.